Në këtë market shitet ushqim organik. Mjaltë organike, bajame, lajthi, erëza, boronic. Pronarja e marketit thotë se konsumatorët e kërkojnë këtë ushqim, por për shkak të çmimit që është më i lartë krahasuar me çmimet e marketeve dhe të tregjeve, shitja nuk është aq e lartë. Da, para durgaska krana. Po kërkojnë ushqim organik, por vetëm dëshirojnë pak të jetë më i lirë, çmimet të jetë më i pranueshëm sepse është shumë i lartë për standardin tonë. Nëse kjo ndodh, unë mendoj se do të kishte kërkesë më të lartë nga ana e konsumatorëve. Qytetarët që konsumojnë ushqim organik thonë se çmimi është më pak i rëndësishëm në krahasim me dobitë shëndetësore. Da. Po, përdori ushqim organik. Mendoj se përdorimi i ushqimit organik është trend dhe modern. E rëndësishme është të kemi diçka cilësore. Sigurisht edhe çmimi është rëndësishëm, por para së gjithash, në aspekt të shëndetit e rëndësishme cilësia. Unë konsumoj mish, përdori dhe ushqim organik, e respektoj, me gjitha të unë jemi mëshuar dhe më tepër konsumoj mish. Organizata e konsumatorëve të Maqedonisë sot i paralajmëroi konsumatorët të kenë kujdes dhe të jenë të sigurt se çfarë blejnë. Sipas tyre vetëm prodhimet vendore që e kanë shenjën e diellit me fidan janë organike. Kryetarja kësaj organizate Mariana Lončar Velkova thotë se qytetarët lehtë mund të njohin ushqimin organik. Ashtu makedonski od proizvod dokuk e organski može da nosi. Prodhimi Maqedonas i prodhuar në Maqedoni dhe ku shkruan ushqim organik. Nëse nuk e ka shenjën e duhur, atëherë ai nuk është ushqim organik. Për këtë ekzistojnë organe certifikuese që ushqimin organik e certifikojnë. Ne si konsumator, këtë duhet ta dim sepse ne japim para për këto prodhime që janë më të shtrenjta sa prodhime tjera. Olivera Biçikliski nga sektori për ushqim organik pranë Ministrisë së Bujqësisë thotë se logoja garanton se prodhimet janë organike dhe se i plotësojnë të gjitha standardet. Keqpërdorime me etiketimin e prodhimet a i të mos jetë organik nuk ka pasur. Ka pasur me shfrytëzim të logos, deklarim të mjaltës organike ose të çfarë do prodhimi tjetër organik. Me gjithat edhe kjo është shkelje serioza. Që të rritet vetëdija konsumatorëve për ushqimin organik, organizata e konsumatorëve e promovoi web faqen e re, ku mund të lexohet më shumë për ushqimin organik, si të njihet ai, dobit, gjendja në Evropë dhe në botë e të tjera.